teksa po prisim që të fillon të emisioni, shofim që vjen postieri dhe një tuf me lule duke hecur në të gjithë televizionin Ora dhe të gjithë ishin çuna dhe goca të rsy e vesh që kush po kujt po i shkon tufa me lule. Dhe në një moment i pyes çunat i thash po ju doni lule, po pse s'duam edhe ne lule. Oh. Dhe më erdhi shumë mirë që të gjithë ka nevojë për atë që quhet vëmendje nga partneri, partnera ose qoftë edhe nga një i panjohur apo nga një e panjohur, sepse kështu fillon dhe ajo që quhet raporti të ngacmuarit për të kuptuar dhe për të marrë emocionin shumë të rëndësishëm.